Franca duhet të e vendos në zbatim një izolim të ri komtar, marrë shkas nga rritja e rasteve me Covid-19 Deklarata vjen nga kryu i njësisë e emergjensave në një spital të Parisit, që thekson se sa më shumë të vonohet, a që më i lartë do tjetë bilanci i jetëve të humbura. Por qeveria franceze thot se izolimi i komptar nuk është në agend dhe për momentin po shqyrtojt karantinimi njëzet zonave që konsideron shqetsuese përfshirë Parisin. Nëse do të mendonim se ajo masë duhet i vendosur me njëherë naturisht që do të ndërmernim, që është më e rëndësishmja, ato masa duhet të korespondojnë me realitetin në gjdo zonë dhe duhet të zbatojnë pas konsultimeve me zhurtarët lokal. Por krye qytet janë me mendime të kundur të alidhur me izolimin e ri këmbëtar. Të lodhur nga kjo emergjens shëndetsore, Parizienët kërkojnë të dinë se kur dhe si do të marrë fund kjo pandemi. Personat të shumë të nuk respektojnë masat e siguris, dëshirojnë të festojnë dhe të jetoj jetën e tyre, gjë e cila është normale. Edhe ne duham këtë, por me mbëritin e varianteve të reja. Mendoj se si izolimi ri është i si nevojshëm. Kjo është si në burg. Aktualisht jeta është vetëm shko në pun dhe ktheu në shtëpi për gjumë. Nuk kemi fundjava, nuk shojmë do të prindrit dhe as dalim për pazar. Nuk e di se si do të përfundoj kjo. Nuk e di se si do të përfundoj kjo. Franca ka raportuar që prej fillimit të pandemisë mbi 3.6 milion të infektuar me koronavirus dhe 85.000 viktima. Aktualisht po bazohet vetëm në shtetë rëthimin gjatë natës për të frenuar për e virusit, por mutacionet e reja po e bëjnë të pashmangë shumë një blokim të ri kombëtar.